Një vit pas miratimit të ligjit për mos diskriminimin në zyrën e komisioneres kanë bëritur 6 ankesa. Koordinatori i lëvizjes LGB Group, Kristi Pinderi, ka theksuar se një prej këtyre ankesave është përgatitur nga ky grup i cili akuzon deputetin dhe nënkryetarin e Komisionit të Punës dhe Çështjeve Sociale, Dritan Sheu, për diskriminim. Ne kemi bërë një ankesë në lidhje me një qëndrim homofob të një pjesëtari të Kuvendit të Shqipërisë, që është zoti Dritan Sheu. Ne besojmë se ai ka konsumuar një diskriminim të hapur ndaj komunitetit LGBT gjatë zhvillimit të një seance dëgjimore në komisionin ku ai është nënkryetar, Komisioni për Çështje Sociale dhe të Shëndetësisë. Komisioneria sipas ligjit ka kërkuar ballafaqim me zotin Dritan Sheu, i cili me thënë të drejtën i ka kthyer një përgjigje deri diku dhe arrogante duke thënë që un jam deputet dhe kam imunitet. Normalisht kërkesa po shqyrtohet, ne na duhet të respektojmë jo vetëm ligjin për mbrojtje nga diskriminimi, por të respektojmë edhe të gjitha ligjet e tjera. Ne kemi hedhë hapat e para dhe procedurat e para të njoftimit të subjektit ndaj të cilit do të bëhet ankimi konkretisht deputetit dhe po vazhdojmë me shqyrtimin e kërkesës duke kërkuar dhe informacion të mëtejshëm. Ligji për mbrojtjen dhe diskriminimin ka për qëllim të siguroj çdo personi, por edhe grupeve vulnerabë, si gratë, romët, personat me aftësi të kufizuara, apo edhe me orientim seksual të ndryshëm, të kenë të drejtën për barazi përpara ligjit.